Mirdita, në 24 orëshin që lëm pas, ju bëjmë me dije se vazhdon puna në teren për identifikimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e kontakteve të këtyre rasteve. Dje janë testuar 193 persona të dyshuar, prej të cilve janë konfirmuar 21 raste të reja pozitiv me COVID-19, nga të cilët një personel shëndetësor dhe 2 fëmijë që janë asimptomatik. Deri në këto momente janë testuar 4.070 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 467 raste. Në këtë grafik, i cili tregon kurbën nga dita e shfaqjes së shenjave klinike, deri në vendosjen e diagnozës, mesatarja është 5.8 dhe ky është një indeks i rëndësishëm për kapjen në kohë të rasteve pozitive. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Në 24 orët e fundit, 15 pacientë të tjerë janë shtuar listës të të shëruarve, duke quar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 232. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 43 të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi, gjenden të shtruar 9 pacientë, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 5 prej tyre janë të intubuar. Totali i pacientëve të shtruar në të 2 spitalet është 52. Harta e të prekurve nga COVID-19 zgjerohet në Tiranë me 6 raste, Shkodër 13, Durrës 1 dhe Has 1 rast. Rastet e identifikuara 24 orët e fundit janë kontakte të rasteve të mëparshme të prekura me COVID-19, ndërkohë që vazhdon procesi i hetimit epidemiologjik në teren. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është si më poshtë vijon. Tiranë 221, Durrës 42, Lushnjë 6, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korçë 17, Vlorë 5, Shkodër 70, Lezhë 14, Berat 2, Has 13, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3 raste. Në 24 orëshin që vijon, ju bëjmë me dije se lëshimi ose zgjerimi i fashës orare është një lehtësim që kërkon përgjegjësi nga ana e qytetarëve për të respektuar distancën nevojshme mes njëri tjetrit, ruajtjen e higjienës personale. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u kërkon qytetarëve të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet të respektohen maksimalisht edhe brenda rreteve familjare, duke shmangur vizitat tek të afërmit për çdo lloj arsye për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, telefononi numrin unik të urgjencës 127. Për të tjera pyetje lidhur me COVID-19, lutemi përdorni linjën e gjelbër falas 0800 40 40. Faleminderit.